arrogante, Arbër Hajdari përplaset me Kjarën, u kujtove ti të luash pas 80 ditësh, nuk e justifikoj do cilën tënde ndaj Luizit. Debati krijuar mes Luizit dhe Kjarës u komentua dhe nga opinionistët. Arbër Hajdari tha se këtë herë nuk gjen argument për të justifikuar ftohtësinë e Kjarës duke treguar ndaj partnerit të saj. Sipas Arbërit, cilja e Kjarës ndonjëherë kundrejt Luizit është mjaft arrogante, por sipas moderatores, ajo dashurinë e saj e tregon në mënyra të tjera, dhe jo duke dhënë puthje apo duke i zgjer çaj ashtu si vet ajo e di. Prandaj, ajo ka mënyrën e vet të dashuruarit, kështu që ky ka qenë një ndër debatet më të ashpër që Arbër Hajdari ka patur me Kjara Titom.